Miq të Andale Sport, kam dalë sot nëpër qytet, ngacmojmë pak qytetarët, t'i pyesim a merren me sport, si e mbajnë trupin formë, ça aktivitetesh bëjnë, do thoni ju pse. Kotolla për sport, ça do bëni? Bëhe gol te porta. Po ti me bo gol e Boksier e futbollist. Ke qenë futbollist dhe boksier? Edhe boksier. Ça Në flet? ekipin e Partizanit. Ça janë këto për xhaxha? Lexoj këtë. Lexoj këtë. Se ka kaluar. Federata Shqiptare e Mundjes. Federata Shqiptare e Mundjes vërteton se zoti Ahmet Bakllava ka qenë sportist i ekipit të Partizanit në vitin 1964-1966. Kaloi edhe me Partizanin masë. Ky vërtetim lëshohet me kërkesë të interesuarit. A quam, a quam sportisti i Shqipërisë? Hajde si çeke ti. Tregoje çik, tregoje çik te porta të shiur gjend. Hajde këtu. Le ato, le, hajde bëhe gol. Kom qenë edhe portier me Tiranën para 60 vjeçë. Me, bëhe. Bjeri, bjeri, bjeri. Hajde. Ai, e bove. Pap, a merresh me aktivitete tash se trupin e paske super në formë. Dëgjoj, unë jam 80 vjeç. Sa re? 80. Po tash ja bo stërvitje apo jo? Du ta di tash unë, ç'a bo? Të shi bëj leshin. 5 pompa, i bo dot, hajde i bëjmë bashkë. Si? 5 pompa. Me, rob, shpi, hajde, kush bo më shumë pompa, hajde. Up, Ulu, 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 pak, ulu. hajde, 3, 4. I boni e, për zotin. Për zotin, bravo të qoftë, bravo të qoftë. Shne kaq sportist i mirë, shne kaq futbollist i mirë. Kam Me kë? Ka qenë me Tomorin, me Me Tomorin, me vërtet? Për zotin. Po sot bën ai aktivitet që e ma trupin formë? Jo, lëviz shu, lëviz te as nuk tani me bëni vrap në një. Vrap, bën vrap. Bravo të qoftë. Ej, sa të rinj ka që nuk bëjnë asgjë, gjë, a ke vënë? Ai si të ish moshë pas. Gjigant fare me shtëpi. Kështu, kështu që e ke super sportist. Bravo të qoftë. A merresh? Milanist. Milanist? Po. O, je gjigant, ja shifi milanistat na kanë pushtu. A merresh me aktivitet sporti apo jo? Rrallë. Rrallë. Tash kohë të fundit rrallë. Kë hap më shumë, derën e frigoriferit apo derën e palestrës? Ë, kohë të fundit. Frigoriferit, ë? Gjigant. Kalosh i bukur. Kështu nga trupi që e ke mbret fare, po me topin që e ke Kena 6 muaj se prekim. 6 muaj pa top fare, Pa ë? prek top Po me çfarë fare. merresh me një aktivitet sportiv, me një sport, me një gjë? Momentalisht asnjë gjë. Asnjë gjë? Na ka myt puna vetëm ul, ul gjatë gjithë Pse, kohës, po? kompjutra. IT, Rob do të më humor me një sport, me një gjë valla. normal. Majnë trupin formë. Diskutohet. Po. Rastis ajo që ka një pauzë caktuar kështu, dhe s'ke çfarë. Shumë e palestër e marr në herë? Jo, jo. Asnjëherë. As me Drejtën, palestër. çfarë mendon se shkojnë gocat në palestër? Gocat e kanë menën ke kilet. Ke kilet, ë? Po. Po çunat? Çuna pastaj ke ka Për vjen. të bo trupe, kështu. S'diskutohet. Bravo, je gjigant. Ja, tash i kam ai çmim kjo. Tashi un kam dy pyetje për ty me që je kaq futbollist i mirë. Më jep dorën Edhe një. mos e pyet. Merresh me aktivitete sporti? Jam pasmorë, po do me gjokin, me futboll, kalçeta. Sot merresh me një Tashi, aktivitet? ë? Sot? Jo, eci dhe gjokin, gjokin. Eci, edhe çfarë not, është gjokin? Edhe not. Çfarë është Gjokin gjokin? do mon vrapime të gjata. Vrapime të Maraton, gjata, po kështu- maraton jo. Po kështu nga këto pompo, pompa, kardio, Ë, diun, këto squat. që thotë palestër, jo, me palestër jo. Kështu palestër jo. vrapime edhe not, not. Të drejtën, a je i fort me bo 5 pompa? Ë? 5 pompa. Sa lekë të më japësh? Do më thënë 50.000 lekë nëse ti bën më shumë se unë. Një ose baj ti ose ti baj unë. Boj ti. Hajde. Hajde. Hajde do i vem njerëzit në aktivitet për zotin, do i bëjmë bëjnë trup. Shishi 4 5 6. Na fliqë. Për zotin, dhe unë si kisha bo kaq shumë. E humba numërimin, sa ka shku me? 5. Je gjigant fare për atë sot. Po xhaxha, po duhet bosh më shumë kështu. Merresh me një aktivitet sportiv? Po, thjesht me çuna. Me çunat Lu Kalçeto? Ça Lu? Portier. Po peshet prezentit e port. Për zotin. Sa vjeç je? Sa vjeç je? 18 vjeç. Kështu aktivitet, kështu palestër gjona vetëm apo vetëm kalçeto? Vetëm kalçeto. Pyetje drejtën për çfarë shkojnë gocat në palestër? E para për me boj gjok se Vetëm për me boj gjok se po çunat. Çunat shkojnë për me kap gocë. Ua, më për pak, për pak. Hajde, xhaxh. Na tregoj çik me ça aktiviteti merresh, që je kaq sportist i mirë. Jo. Unë që si vogël kam vazhdu sportin e skive. Sportin e skive? Kam qenë me një vend malor aty, edhe kam vazhdu që moshën 10 vjeç deri 20 vjeç kur jam ushtar. Që ke luajt futboll me ski di apo Jo, si? jo, ski, ski shumë. Sot du të di unë ça aktiviteti bë që ma trupin në formë. Ec çdo ditë bëj ka një orë rrugë ditë, si mos mjekut. Po kështu pompa, kardio, hekur tek, që janë këto palestra, gjona jo. Po trupin e kam shumë fuqishëm se kam marrë me sport me ski. Duket, për zotin. Po, duket. Ça barku është ai? Bark birrash apo bark palestra? Të fort trupin është. Për zotin. Si ti thonë asaj? Kush ka thonë që e ke fort trupin fort? Jo, po e kam e kam e kuptoj vet. E kuptoj vet. Ku e kupton drejtën? Isha i sëmurë kështu në shkak e spitalin dhe doktori do të bëj sot që të asaj. Serum, qa? Serum, ha. Brr, bravo, Edhe serum. Murët e shpotën, ah, së në shpoj, e ngeli, ngeli, e ngeli gjithmonë Qa aty. thure? Ë, mirë, mirë.